Këtu ka mushteri, vini, hini, hini, Po shë po marrë të mue, po vjedhët e me kone, a? Qyre bre hajna! Këtu vedhëm veç pak, sabër. Këtu të na s'ke lon, ku një çfarë dukati, ku një çfarë amaneti s'ke lon këtu. Ja, ja, me juve, le. Po, mos më Po, ja s'do kjo ka. A u lodhët bre? Vallaj ka pak bas. Urdhno, a mujte? Mërë erdha me mërë dukatin, apo parat. Cilin du... Ka lon më herët diçka? Çfarë dukati bac? Mërë djalë bre, mos më nxe bre trunin, bre. Ashtu sot jam i lodhëm i këpotëm as një punë s'e kam krye. Po i pruna mërë? Veç pak, veç pak, mos vërtet. Çfarë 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 dukati? Më, qyre. Kur ke lon? Ke lon me ndreq diçka apo me Mërë ti djalë, para një sahati ti pruna une, A, jo, jo, edhe më jo, thirri një jo. dost me shku deri me fali qinin bashkë me bo ma bese, moti se mi pa me ta. Jo, bac gabim je, jo, s'ke lon këtu, këtu, s'ke lon kurgjo. Mërë pis bre, ti shë po më zemëre mue? Mos bërtit be, o, axhi, veç pak se kemi kujshi këtu, ka mushteri, vini, hini, hini, Po shë po marrë të mue, po vjedhët e me kone, a? Qyre bre hajna! Këtu vedhëm veç pak, sabër. Këtu të na s'ke lon, ku një çfarë dukati, ku një çfarë amaneti s'ke lon këtu. Ja, ja, me juve, le. Po, mos Po, ja s'do kjo veç pak, ka. nali, sa të ka kushtu be, sa të ka kushtu? 2150 euro, vetë thave, vetë thave. Ja, i ku edhe po mbani hajduk po mbani. Tamam, sa. Bre, bre, çfarë gjin bre kështu Mos bre. bërtit, mos bërtit, lutna mos bërtit se Le, ka po njerëz- qysh mos më ka njerëz bërtit, këtu po qysh se- po më beson bre. Po veç pak. Plakës më sabër. beson. Rri. Sabër se midis çarshisje ka njerëz në nin këtu, sabër. Ja, ja, Sabër. një të një, një të një. Sabër. Sabër. Hajde. Sabër, që? Ja, ja, ja. Bre. Që, axhi? Deri. Ja. Hajna bre, hajna bre. Ja s'do kjo kohë, marre, marre. Hajde. Kë bre. O baca, sose punë me shokin o. Aj, sa pa na bon, bre. Po, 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 baci, Po. sosa, po. O, bre, se mi pa mot e gjitha të muhabet, bile, bile, kështu e dallashit e të bëqonin, bile. Po. Okej, bac, unë thash ti dur të sigurta, si dush hajde bac mrena e manetin të ta jap. Ma, sa pa na bon, bre, ku?